Kështë përlemëruar një krizë madhe një humanitarë kriz në Gaza Dukët një lufë të zjasë Edhe agjensia okb s ka, ka kërkuar arpushim, dërgimin, endimave vijimin e financimeve për, për në palesin. Qëfar që përpëndë? Ati në fakt me vërtër është një katastrofë humanitare, pasi kemi një numër shumë të madhë popullësis shpëngullu nga luftimet, kemi bombardime masive nga na Izraelit, ku në dërko kemi, kemi parë që edhe kishtë edhe shumë pengjit, cilat janë shliruar, dhe disa janë negociata e sipër dhe uroj që të shlirohen, por e gjithë kjo popullësit civile që lërgohet, bë është problem në vete për të trajtuar pas kësa e Pra, është trauma, është që nga ushqyja e tyre. të gjithë fëmijet Rritja, jen... mjekimi, apo edhe strehimi. Ku do shkojnë e gjithë kjo popullësit? Ku do strehojnë? Uh, ku shtet do t'i mbaj, sepse kjo luft, pra me qa po shikojmë, do zjasi. Uhum. Dhe për deri sa do zjasi, uh, janë shumë njërës që duen, uh, duhet pa që të kujdesen për ta. Dhe unë mendoj që uh, me gjithë presionin që shtetë bashkuarët Amerikës, por dhe Evropa, po ushtron nda Izraelit, a i me sa shikojmë, gjithë bashkë nuk ka uh, nuk ka qëllim që të ndali. Ndërkohë që uh, këtë luft e ka kritikuar dhe presidenti Putin dhe presidenti i Kines, ku Pra duke kanë... Që Izraeli, të kanë... gjithë janë kundër Izraelit tashmë. Ja gjithë me të shfarë bën nga nga ana tjetër fajsojnë SHBA-n dhe dhe Evropën si të pafuqishme për ta ndalur Izraelin. Uroj që në Këshillin e Sigurimit të merren vendime të hanë, bendime, të hanë, do të, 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 të për vendime që të sjellin në një paqe apo një një mbushim të përkohshëm që të japin mundësi palëve që të gjejnë një zgjidhje të përbashkët mm -hmm. sepse E, ne po përshikojmë operacionet Izraelit, dhe ata kanë humbje, me gjithë se të gjitha nuk deklarohen, me gjithë se kanë arritur e, të përparejnë me sukses në teritorin e Palestines, ka dëmet janë katastrofike, e, nuk, unë mendoj që duhet pati dhe njërën pushim. nuk është se, e, nuk është se javlen, thëm, pasi aty ka shumë popullësi civile, pra duhet gjithë një rrugë një rrugë tjetër nga ana Izraelit, pasi ka gjitha u si burimet financiare, ashtu edhe ushtarake, edhe edhe politike për të arritur një zidhje tjeder kundrejt grupit të Sbollah. Qëfar duhet të presim në muajt e im me gjithë këtë situatë e cila po konfliktet po mbijnë sikur pula se ande qëfar duhet të presim? Jemi në prag të asaj lufte madhe? Un në fakt djem këtyre nga Amerika, një vizit zyrtare me delegacion, po. ku atje patëm takime të shumë të asin Departament Shtetit dhe me kongresmen, të cilët janë shumë shqetsuar nga gjithë të kriza, ndërko që të gjithë të kongresmen kanë shumica për tyre kanë background ushtarak, të cilët vinë nga misione luftarake, si në Afganistan, në Irak, në Siri dhe vendë në ndryshmet botës, ku i bënë thirje administratës Biden që të ndryshojë, të ndryshoj planet, të ndryshoj strategjinë, të ndryshoj qëllimet, pasi nuk është më ajo situatë që ishte dikur.